Bejtushi po thuaj çdo weekend qëndron tek penda Rahovicës, më shumë për të relaksuar duke bërë peshkim. Nëse një ditë rrin tan ditën këtu për një javë, ka më qenë shumë më qet se sa të mos dal fare. Mon është ndikon edhe në shtypjen e gjakut, ndikon edhe në frymëmarrjen, ndikon edhe në vet psiqikën e njerëzit. Mon vet uji, vet natyra ndikon në këto të mirat që ka kjo natyrë. Penda Rahovicës, se cila gjendet në veri perëndim të komunës e Prasheves, është ndërtuar mes viteve të 70-ta të shekullit të kaluar. Gjatësia e saj është mbi 1 km me një thellësi mbi 25 metra. Kapaciteti i pendës është dikund 487.000 metra kub ujë, i cili shërben sidomos për sistemin e ujqjes fshati Rahovicë, e cila në sistem të ujqjes ka dikund mbi 210 hektar tokë punuese, andaj fshatarët e përdorin për shfrytëzimin e ujqjes së tokës. Penda është në pronësitë e Republikës së Serbisë, ashtu sikur edhe pyjet për rreth, ndërsa sistemi ujqjes tashmë është pronë një firme nga Vladi Qinhani. Kohët e fundit autoritetet e pushtetit lokal kanë asfaltuar rrugën, por mungesa rrjetit elektrik dhe ambienteve relaksuese janë evidente. Pavarësisht kësaj, jo pak qytetarë vizitojnë këtë ambient të mrekullueshëm. Çdo vikend dalmi këtu me familje, me shoqni, me gjithë, po shni një keqardhje që investime s'ka pi nasni e one, për shembull, as pi shtetit, as pi komunës, as pi asgjë. Është mjerim kjo, mjerim është për shembull mos me pas një investim të mirë. Kur është një vend, buj me thonë lirishi, për shembull, me gërmijën e Prishtinës është shumë ma e mirë, sepse e kemi pendën, është për barësia. Uji, pyjet, ajri i pastër, rosat e sidomos peshku, kanë tërhequr vizitorë jo vetëm nga Lugina. Është ambienti mrekullueshëm, unë për çdo vikend bashkë me familjen time jemi këtu për peshkim dhe relaks, por do të ishte mirë sikur të investohej këtu. Një interesim më i madh i autoriteteve lokale me një projekt për ndryshim të planit hapësinor do të mund të kthente te pendën e Rahovicës në pronësitë e komunës së Prasheves. Ndërsa investimet në ambientin e këtushëm do të gjeneronin vende të reja pune, si dhe do të ndikonin në ruajtjen e shëndetit të qytetarëve të këtushëm, vlerësojnë vizitorët.